Festivali prestigjos Tribecca e New Yorkut nderoj me çmimin Nora Ephron, filmin italian Vergjin e Gjurata, Burnesha në Shqip, të regjizores Laura Bispuri, një bashkëpunim i Italisë, Zvicrës, Gjermanisë, Shqipërisë dhe Kosovës. Filmi mbështetur tek romani Hana i shkrimtares Elvira Donës, portretizon pikrisht Hanën, një vajzë shqiptare që ka bërë zgjedhjen të jetojë si burr në veri të Shqipërisë, duke ndjekur një zakon që i trajton gratë që vendosin të mos martohen dhe të mos kenë marrëdhënie me burra, si të barabarta me meshkujt nga statusi social. Ne kemi sot në lidhje të drejtë për drejtë aktoren Flonja Kodhelin që interpreton motrën e Hanës, Lila, në këtë film. Flonja, mirë se vini. Përshëndetje, ju falenderoj për ftesën. Flonja, të lutem na e përshkruaj pak se sa rëndësi ka vlerësimi i djeshëm dhe vlerësimet e tjera ndërkombëtare, përfshirë edhe në festivalin e Berlinit të filmit për këtë film, për Burneshën, pra. Çdo vlerësim që filmi merr është një hap dhe një hov shumë i rëndësishëm për filmin dhe për të ardhmen e tij në festivale të tjera ose konkretisht në këtë rast filmi Burnesha do të dalë gjithashtu në përsallat amerikane dhe fakti që është i vlerësuar në Amerikë tashmë me një çmim është diçka shumë pozitive. Flonja, si aktore shqiptare, si u ndjeve nga trajtimi i kësaj teme dhe sa i vështirë ishte për ty portretizimi i motrës Hanës? Atëherë, unë që në leximin e parë u surprizova, ju them drejtën, sepse është një fenomen të cilin nuk e njeha fort mirë. Unë jam larguar nga Shqipëria që në 93-shin dhe këtë fenomen nuk e kisha, ishte paka shumë si një legendë në kokën time. Dhe unë ndjeva mirë për faktin që po zbuloja diçka të re nga vendi im dhe që pikrisht një regjizore italiane frymëzohet nga kjo gjë dhe bën filmin. Ma përsërisni edhe njëherë. Po desha të them se sa e vështirë ishte për ty portretizimi, ishte pyetja, portretizimi i Lilës në këtë film. Pikrisht ishte sa i vështirë dhe i bukur në fakt dhe kompleks për faktin që kisha një Lila që në dy momente të ndryshme të jetës saj, shohim Lilën në Shqipëri dhe në atë moment më donte të vëja në vendin e një vajze e cila nuk është larguar kurrë nga Shqipëria dhe kisha Lilën anën në Itali ku ishte shumë kompleks akoma sepse kisha një personazh që kishte 14 vjet që ishte larguar nga Shqipëria dhe mbart përbrenda saj shumë dhimbje edhe një lloj fajësie që abandonon gjithçka në herë të lirisë saj. Flonja, duket një periudhë shumë e mirë për karrierën tuaj. Filmi tjetër Bota e regjisorës Iris Elezi, ku ju interpretoni në rol kryesor, është vlerësuar gjithashtu në festivale. Cilat janë ndjesitë tuaja për atë film? Bota është ajo që faktikisht më riktheu në Shqipëri, kisha 10 vjet pashkuar. Dhe Bota është ajo që më nuk e di, më hapi shumë një horizont që ishte shumë largë meje për faktin e largimit tim nga Shqipëria. Por paka shumë. Të tërhoqi fabula dhe historia, po jo? Sigurisht, fabula më preku shumë, ndjeva një urgjencë për të folur për këtë fenomen, për njerëzit e harruar, ishte për ndjekur politik dhe e ndjeva si një mision që unë duhet isha pjesë e kësa historie. Po Flonja, çfarë rolesh ju tërheqin më shumë? Po duket që role dramatik duke që kjo është paka shumë drejtimi që po marë. Ato që pasqyron një bot pasur shpirtrora, apo jo? Personazhe të thellë, personazhe të vërtet,
ndoshta personazhe që në hap të parë duken sikur kanë një jetë mjaft të zakonshme, por që përbrenda tyre kanë një botë të pasur ose mënyra se si të pasur ose mënyra se si trajtohen dhe konvërshtrimi i regjisorit i bën këto personazhe të veçantë. Po Flonja, ju e përmendët disa herë që jetoni jashtë vendit, ndoshta duhet të themi për audiencën tonë që ju jetoni në Bruksel apo jo? Po. Po atëherë Flonja, ju falenderit shumë dhe suksese në karrierën tuaj si juve personalisht, po ashtu edhe filmave të cilat në të cilat ju po interpretoni kohët e fundit. Suksese të mëtejshme. Shumë falenderit për jush.